kontributin human që japin ata shumë familjeve me raste me nevoja të mëdha sociale, pa strehuar, pa ushqyer, pa veshur, që fatmirësisht në shumicën e rasteve hoxhallarët janë pjesë e fushatave dhe kampanjave për t'u ofruar atyre, do thot, streh mbi kokë ose ushqim ose veshmbathje. Nuk është e panjohur, po është për të theksuar kontributi i madh i dy figurave kyçe që merren sot me humanizëm tek shqiptarët, e ki Hoxhën Elvis Naçi në Shqipëri me fushatën e tij kampanjën shqiptarët për shqiptarët, dhe ki Hoxhën tjetër Halil Kastrati në Kosovë me jetimet e Ballkanit. Dhe që sot janë bërë simboli i humanizmit tek shqiptarët. Ata nuk e bëjnë, do thotë, si qytetar thjesht, ata e bëjnë sepse kanë detyrë, edhe fetare dhe kombëtare, për qenë në shërbim në vend të nevojtarëve. Realisht, këta dy figura që deshten apo nuk deshten, janë figurat hoxhallarëve, ata janë duke mbush një boshllok të madh dhe janë duke bërë një punë që realisht do t'i bëjnë shtetet tona, Kosova dhe Shqipëria, përmes Ministrisë për Punë Sociale. Ata duhet merren me ofrimin e strehës së njerëzve të pastreh, edhe ushqimeve, edhe kuzhinave popullore, edhe veshmbathjeve për fukarat, edhe normalisht ndihmimin e studentëve për vijimin e shkollimit të tyre. Ai do të jetë obligimi i shtetit. Dhe se këta dy figura me gjithë këtë kontribut gjigant madhështor që e bëjnë, përsëri s'mund ta zbusin varfërinë, domethënë, dhe problemet sociale që i kanë domethënë qytetarët e shteteve tona. Dhe shtetet politikanë dhe shtetet mund ta zgjidhin këtë problem dy forma. E para, duke zhvilluar shtetin tonë në aspektin politik dhe ekonomik, që të ardhurat dhe vendet e lidat punës janë të bollshme, të ardhurat janë të mëdha, dhe e dyta, për shembull, nëse përsëri ngelen raste sociale për shkak invaliditetit, për shembull, atë nëpërmes Ministrisë për Punë Sociale tu ofron atyve kushte që ata të kenë kushte normale për jetesë normale me tonë. Tani kjo është ajo që anashkalohet të rësisht dhe tentohet, domethënë, tregohet demi zi dhe demi i bardh, ajo tregimi i vjetër, domethënë, që po këta janë demi i bardh dhe këta janë figura që na i publikojmë dhe i reklamojmë, edhe pse qartë e saktuara edhe për këto aktivitete humane dhe kaq të mëdha që edhe shteti s'mund të më anashkalu bile bëhet pjesëmarrës figura kyçe politike dhe shtetënore, domethënë, në këto projekte, po këta janë demi i bardh e këta tjerët janë demi i zi. E këta band goditen e këta, domethënë, publikon, është një lloj tentative për shfaqsim ndaj goditjes që e bëjnë ndaj këtyre hoxhallarëve dhe tentativë që nëpërmes këtyre hoxhallarëve do të bardh ose të mirë të futen në hije ata tjerët që normalisht as ta hoxhallar, pa as kush për hoxhallarë nuk e pranon një lloj tillë të ndarjes. Të gjithë hoxhallarët do të shërbejnë detyrën e tyre si hoxhallar, fen, islamin, gjithashtu njëkohësisht ata shërbejnë edhe vatarin e tyre nëpërmes edukimit të atyre xhamatlive që vijnë në xhamia, po edhe duke e artikulu, domethënë, atë edukim fetar edhe jashtë xhamiave nëpërmes rrjeteve sociale ose kanaleve të YouTube-it ose medias alternative që quhet, dhe kontributi i tyre është i madh. Tash një xhamatli me haru këtë kontribut të këtyre hoxhallarëve të shumtë edhe të madh, vite me radhë, dekada me radhë, edhe munal edhe mundi fajtor për një lapsus, supozojmë për shembull, variantin më të mirë, apo për një keq interpretim ose për një keq shkëputje në variantin më të keq, ose për një trillim variantin më të keq, normalisht nuk është qasja e shëndoshë dhe e saktë.